në emisionin e mëngjesit Alarm, të martën do të mund të ndiqni. 4 Korriku, dita e pavarësisë së Amerikës, kur nisi dhe si festohet në SBA, me çfarë aktivitete do të shënohet kjo ditë në Prizren. Rubrika në për art, gazetarja Rona Marku edhe këtë javë na sjell profilin dhe pasionin e Leon Gashit për pikturën. Për festivalin Gom Fest, që pritet të mbahet në Prizren, do të flasim në studio me Dia Krasniqin për prezantimin e këngëtarëve, përgatitjet që janë bërë e shumë çka tjetër. Në rubrikën profesionet që na sjell gazetarja Sofia Avdyli, këtëherë do ta ndjekim rrugtimin e DJ Amire Selimit nga Ferizaj. Me Arber Gjaja, pilotin më të famshëm në Shqipëri, realizojmë një intervistë në studio. Me të do të flasim për emërtimin që mori piloti i zemrave dhe pasionin e tij ndaj fluturimeve. Na ndiqni nga ora 7 në ATV.